Do të jem në këtë komunikim të parë me kolegen Klesiana Omeri për të na sjellë disa prej detajeve. Klesiana, të përshëndes. Të përshëndes, Aida, që prej orës 10 të mëngjesit grupi i Partisë Socialiste, grupi parlamentar, është mbledhur pikërisht në ambientet e kryesisë së kuvendit për të diskutuar disa prej çështjeve më të rëndësishme organizative sa i përket punës në parlament, por edhe partisë. Kemi parë disa prej deputetëve në fakt të cilët kanë dalë nga mbledhja, siç kemi mësuar në fokus ka qenë organizimi i punës në kuvendin e Shqipërisë për disa nga ligjet kryesore të cilat për të cilat po punohet, siç është edhe çështja e reformës zgjedhore, por edhe një tjetër nismë majorancës që ka të bëjë me një ligj organik për presidentin e Republikës. Kemi mësuar Aida që tre deputetët të cilët janë në grupin e punës pikërisht për këtë ligj organik, siç është zonja Vasilika Hysa, deputeti Adnor Shameti dhe nga opozita parlamentare Alban Zeneli janë mbledhur dhe u kanë dhënë porosi ekspertëve që të nisin punën për hartimin e këtij projekt ligji që do të depozitohet në kuvendin e Shqipërisë. Ndërkohë kemi mësuar që në fokus të diskutimit ka qenë gjithashtu edhe organizimi që po bën Partia Socialiste për fushatën zgjedhore, duke qenë se kanë qenë mjaft aktiv së fundmi jo vetëm me mbledhjet e deputetëve dhe drejtuesve të qarkut, por të gjithë strukturave të tjera të Partisë Socialiste, duke qenë se shumica prej deputetëve përveç takimeve që kanë zhvilluar në kryeqytet, kanë zhvilluar dhe takime të rëndësishme në bazë. Po shohim edhe deputetët e Partisë Socialiste Alket Hyseni dhe Jurgis Qyrbja, të cilët janë duke u larguar nga mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ku ashtu siç e theksova, më së shumti vëmendje dhe diskutime ka pasur për organizimin dhe punën në parlamentin e Shqipërisë, pikërisht për çështjen e reformës zgjedhore, por edhe ligjin organik për presidentin e Republikës. Për ligjin për reformën zgjedhore, për ndryshimet që do bëhen në kod, Aida, sa i përket ndryshimeve kushtetuese që u miratuan në seancën e 30 korrikut, është vendosur në fakt nga majoranca që do të miratohen brenda afatit edhe pa angazhimi dhe dakordsi në opozitës jashtë parlamentare. Tashmë afatet janë vendosur që brenda datës 30 shtator, brenda këti muaj, do duhet që të kalojnë edhe në kuvendin e Shqipërisë të gjitha ndryshimet në kodin zgjedhor, duke qenë se do duhet i paraprinë dhe përgatitjeve sa i përket fushatës elektorale, por edhe zgjedhjeve parlamentare për të cilat tashmë ka edhe një data, Ida. Ndërkohë, ne kemi një formulë e cila është bërë publike, ai sa është bërë, nëpërmjet burimeve, ne kemi parë së bashku atë që sigurisht që diskutohet. Përpara se të dalim edhe tek ajo se çfarë represim nga Rudina Ajdari, dalim pak edhe tek mbledhja, që është mbledhja e pasdites, që do drejtohet nga kryeministri Edi Rama dhe ajo besoj ka rëndësi, sepse ne flasim gjithmonë për ata që janë në vijën e parë, është paktën si strukturë shumë e rëndësishme dhe ata kanë peshën kryesore, pra drejtuesit e qargjeve, sepse mund të jenë provizor dhe mund të ndryshojnë. Por, si kurse thonë dhe vetë socialistët, ata janë gjatë gjithë kohës në punë dhe janë pra në fushatë. Po e vërteta, i da drejtuesit e qarqeve kanë një rol të rëndësishëm, sidomos sa i përket organizimit dhe përgatitjeve për fushatë dhe për qenë edhe sa më afër elektoratit të tyre, duke qenë se kjo ka qenë edhe porosia kryesore e kryeministrit Edi Rama dhe sërish kryeministri do t'i mbledh drejtuesit e qarqeve në Selin Roz në orën 16 të pasdites. Në fakt tashmë këto takime janë kthyer të përjavshme ku kryeministri Edi Rama u ka kërkuar që çdo javë drejtuesit e qarqeve t'i paraqesin një raport kryeministrit pikërisht në Selin Roz mbi gjithçka që problematikat kryesisht, por edhe organizimin që ata janë duke bërë për fushatën zgjedhore. Kujtojmë kështu Aida disa prej porosive kryesore që kryeministri Rama u ka dhënë drejtuesve të qarqeve që ka pasur të bëjnë kryesisht me punësimet, pjesën e rindërtimit, duke qenë se e kanë quajtur dhe kartën kryesore për të fituar një mandat të tretë qeveria e kryeministrit Edi Rama dhe pikërisht për këto çështje për të cilat është kërkuar një raport, do të diskutohen edhe ditën e sotme në mbledhjen e radhës në orën 16:00 në selin e Partisë Socialiste. Në fakt takimet brenda strukturave të Partisë Socialiste Aida kanë qenë të shpeshta që prej një shtatorit në fakt dhe në ditën e vijim ku kryeministri Edi Rama ishte vetë ai që mblodhi fillimisht grupin parlamentar, por më pas edhe kryebashkiakët për të dhënë porositë e tyre, ndërkohë për drejtuesit e qarqeve për të cilët ka dhënë më së shumti porosi dhe ka kërkuar që të bëjnë dhe raportim të përjafshëm, do të ketë takime çdo javë dhe këtë herë do të jetë në orën 16:00 në Selin Roz. Po Aida. Ndërkohë,
Qëndrojmë edhe pak tek draftet, të cilat po qarkullojnë, që duken të debatueshme, janë teknike, por kemi patur kohë në fakt gjatë gjithë fundjavës, ka zier me diskutime në rang ekspertësh, gazetarësh dhe ne që duhet përcjellim për publikun atë se çfarë po gatuhet në fakt nga subjektet politike në mënyrën se si do të shkohet në këto zgjedhje. Çfarë drejë ka, Klesena, përsa i përket, çfarë pritet nga Rudina Hajdari? Në fakt, ne kemi raportuar vazhdimisht mbi gjithçka ka prodhuar Këshilli Politik deri më tani. Kemi një draft të Partisë Socialiste mbi hapjen e listave, në fakt një draft që prodhoi shumë debat Aida, duke qenë se tek mënyra e shpërndarjes së mandateve pretendohet që të merret parasysh lista fillestare e kryetarit të partisë, por edhe fakti që tek drafti i Partisë Socialiste është thuajse i pamundur që të ndryshohet rendi fillestar që kryetari i partisë ka bërë për kandidatët. Dhe pikërisht kjo ka sjell në fakt dhe një ngërç të punës së Këshillit Politik, duke qenë se Partia Demokratike nuk po sjell asnjë propozim në Këshillin Politik. Ka qenë Rudina Hajdari, deputetja e opozitës parlamentare, që ditën e djeshme ka propozuar një draft, ndryshe nga Partia Socialiste, ajo kërkon një draft, ka paraqitur një draft i cili parashikon që kandidatët dhe mandatet të shpërndahen pikërisht te kandidatët të cilët kanë marrë më së shumti vota nga zgjedhësit, që do thotë që është në 100% në dorë të zgjedhësit të vendosë se kush do ta përfaqësojë në kuvendin e Shqipërisë pa ndjekur formulën e Partisë Socialiste për shpërndarjen e mandateve. Dhe në fakt ditën e sotme kemi një përgjigje nga zoti Gjiknuri, i cili është drejtuar zyrtarisht zonjës Hajdari, duke i theksuar se jemi në pritje edhe të një reflektimi nga ana e Partisë Demokratike për të sjellë propozime në tryezën e Këshillit Politik, por në rast se Partia Demokratike dhe opozita jashtë kuvendit nuk sjell asnjë propozim në Këshillin Politik, atëherë i kërkon zonjës Hajdari që ta depozitoj draftin e saj pranë Komisionit të Ligjeve dhe të diskutohet pikërisht te ky komision në mënyrë që të miratohet një draft përfundimtar konsensual të paktën mes opozitës parlamentare dhe majorancës brenda datës 30 shtator, ashtu siç është përcaktuar edhe afati. Kjo do të thotë në fakt që mund të veprohet njësoj siç u veprua edhe me ndryshimet kushtetuese Aida, ku majoranca të mjaftohet vetëm me dakordsinë e opozitës në kuvend për të kaluar të gjitha ndryshimet e nevojshme që duhet të bëhen në kodin zgjedhor pa dakordsinë e opozitës jashtë parlamentare. Tashmë pritet një përgjigje nga opozita jashtë kuvendit për të dhënë një sinjal në fakt nëse do të ketë propozime apo jo konkrete në draft, duke qenë se deri më tani i vetmi propozim që ka bërë opozita jashtë parlamentare ka të bëjë me kërkimin e një ekspertize nga OSB Odiri që vazhdimisht është mohuar nga ana e majorancës. Mbetet për të parë se çfarë do të prodhojë. Ndërkohë Aida, kujtojmë që Rudina Hajdari ka kërkuar që të zhvillohet një mbledhje ditën e nesër me të Këshillin Politik, por as majoranca dhe as opozita jashtë kuvendit nuk e ka konfirmuar një mbledhje të tillë. Po Aida. Presim të falenderoj Klesena për gjithë sa solle në vëmendje.